qëndrimet e Sergei Lavrov kundër Kosovës morën në një farë mënyrë përgjigjen e merituar edhe me braktisjen që u bë, me abandonimin që u bë fjalës së tij. Në fakt, ministeriali ose OSB-s në Shkup do të ketë disa mesazhe të cilat do të kuptohen me kalimin e kohës, por kryesori është ajo që u tregua një ndarje e thelluar midis botës euroatlantike dhe asaj ruse dhe rusofile dhe vendeve që mbështesin Rusinë. Ky ministerial në fakt shërbeu për të nxjerrë në pa më shumë dallimet që ekzistojnë dhe në anën tjetër vendosi Rusinë në qendër të kritikave dhe të sulmeve, të themi të përgjithshme nga shumica e vendeve demokratike për atë çfarë po ndodh në Ukrainë dhe sidomos për mesazhet e ruse edhe drejtuar Kosovës. Pra, qëndrimet e Sergei Lavrov kundër Kosovës morën në një farë mënyrë përgjigjen e merituar edhe me braktisjen që u bë, me abandonimin që u bë fjalës së tij. Pra, mund të them që samiti i OSBE-s në Shkup e te kaloi këtë organizat dhe mendoj që duhet të shihet me shumë vëmendje se si do të përcillet në muajt në vijim, për shkak se aty pati një përplasje shumë të madhe për konceptet e sigurisë kryesisht në Ballkanin Perëndimor, por edhe në Ukrainë. Zdiçeko, çfarë po kërkon pra vetë Lavrov kur po e përmend kaq shumë Kosovën? Po sigurisht ne dim që Rusia prej kohësh është përpjekur ta përdorë rastin e Kosovës për ta vënë në një paralele me Krimen apo me ndërhyrjen e saj të dhunshme në Ukrainë. Dhe e ka marrë përgjigjen prej në fillim se kjo nuk mund të, nuk ka një paralele të ngjashme. Kosova është një rast sui generis dhe të gjitha përpjekjet që bën Rusia për të justifikuar agresionin e saj nuk mund të justifikohen. Edhe përpjekja për të krijuar një përçarje mes vendeve europiane për gjoja sulmin e pa drejt të NATO-s kundër Serbisë i Miloševićit e mori përgjigjen e saj dhe e ka marrë përgjigjen e saj. Natyrisht, ne dim që vetoja ruse në Kombet e Bashkuara dhe vetoja ruse në OSBE, e shoqëruar me veton edhe disa vendeve pro-ruse, ka bërë që Kosova të mos jetë antare në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian. Kosova sigurisht që do të kishte vendin e vet në këtë organizatë, por është vetoja ruse dhe ne shohim qartë që betejë nuk është thjesht për Kosovën, por është një përplasje shumë e madhe të bllokeve të sigurisë, kryesisht me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, por tashmë e kemi patë qartë që kjo përplasje është edhe midis Bashkimit Evropian dhe Rusisë. Dhe Zviçeku, shkurtimisht, çfarë flet pra prezenca në këtë rast? Lavrov erdhi në Shkup në ministerialin e OSBE-s, por ka shumë zhvillime në Ballkan dhe flitet shumë për ndikimin e Rusisë në Ballkan. Çfarë flet prezenca e tij në një zonë ta zëm në Ballkanin Perëndimor, kur edhe në Bosnë dhe Kosovë flitet shumë për ndikimin rus? Në fakt, Lavrovit duket që u bën një ftesë nga ato ftesat që bën për të mos marrë pjesë, por ai erdhi edhe pse u denigruan nga Bullgaria dhe udhtimi i tij u krye nëpërmjet Turqisë dhe Greqisë, pra një udhtim rreth e rrotull për t'i dhënë me kuptuar që nuk je i mirëpritur në tryezën e vendeve që janë garant të sigurisë dhe të paqes, edhe nuk mund vi të ulet në tryezën e sigurisë një agresor siç është Rusia. Megjithatë, ardhja e Lavrovit tregon se Rusia është e izoluar dhe e ndjen izolimin ndërkombëtar. Dhe ati më shumë se sa për mesajet që tha, ju bë gjyqi publik në fakt nga shumica e vendeve pjesëmarrëse dhe Rusia në një farë mënyre mori atë që meritonte, por mori dhe atë që nuk e priste. Ndoshta Lavrov dhe Putin mendonin që mund të shfrytëzonin Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim që të krijoni një lloj përçarje me propagandën e tyre, por ky ministerial tregoi që Perëndimi është i përgatitur për të ballafaquar me Rusinë në të gjitha hapësirat ku ajo kërkon të interferojë dhe të ketë ndikimin e vet përfshi dhe Ballkanin Perëndimor.